Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani ka paralajmëruar një takim me partitë opozitare në lidhje me draft statutin e Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe. Ajo tha se pas dorëzimit të draftit edhe tek partitë opozitare, do t'i thras të njëjtat në takim ditëve në vijim, për t'i marrë shqetësimet e tyre, sa i përket draftit të dorëzuar nga euroamerikanët. Sa i përket nisjes së peticionit për largimin e kryetarëve në katër komunat veriore, Osmani tha se nuk kanë asnjë informat zyrtare sa i përket kësaj. Këto komente Osmani bëri pas pjesëmarrjes në konferencën për integritetin e informacionit të organizuar nga NDI. Emisari BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak është takuar me antarët të Komitetit për çështjet të BE-s të Bundestagut të Gjermanisë. Lajçak në një postim në platformën X ka thënë se ka marrë përkrahjen e Gjermanisë për dialogun. Patëm një shkëmbim të hapur dhe të thellë sot në Bruxell me antarët e Komitetit për çështjet të BE-s në Bundestagun e Gjermanisë. Ne kemi folur për momentin e ri për zgjerimin e BE-s, gjendjen në dialog dhe hapat e radhës. Falendërues për mbështetjen e Gjermanisë për punën time dhe rrugën drejt BE-s të gjithë rajonit. Ka shkruar Lajçak. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, ka vizituar komunën e Vushtrisë, ku së bashku me kryetarin Ferit Idrizi, kanë ndjekur nga afër punimet infrastrukturore për transformimin e qytetit dhe përmirësimit të jetës së qytetarëve. Kryetari Krasniqi ka thënë se është inkurajuar me punën e kryetarit Idrizi dhe kryetar të tjerë nga radhët e PDK-s, Anëmban Kosovës, në përkomunat që ata i drejtojnë. Ndërsa kryetari i komunës së Vushtrisë, Ferit Idrizi, ka thënë se të gjitha projektet e nisura po shkojnë sipas planifikimeve. Në Vushtri, kryetari Krasniqi ka takuar edhe fermerët e sektorit të qumshtarisë dhe bletarisë të kësaj komune. Bashkë kanë diskutuar për sfidat në ushtrimin e veprimtarive të tyre, mbështetjen konkrete që kanë marrë nga komuna dhe nevojën për përkraje edhe më të madhe nga qeveria e Kosovës. Vërtet kemi dashur që të tregojmë që me PDK-n e qeverisje ne kryim punë, bajmë premtime dhe e lehtësojmë e përmirësojmë jetën e qytetarëve. Ajo që dëshiroj të theksoj është që përkundër mungesës së ndihmës meritore nga ana e qeverisë, ne ftojmë sot qeverinë që mos të diskriminoj komunat në baza politike e partijake, por të bëhet aleat e partneri i tyre, sepse në fund fundit të gjithë duhet jemi në shërbim qytetarëve. Kemi mysafir sot dhe kemi asistu punimet në rrugën Pestova, rrugën Drenica, rrugën Avni Saraci dhe këtu pra në këtë sheshku ku është duke është gërmuar për ndërtimin e parkingut të automjeteve dhe këtë pjesë të sheshit e qytetit. Si që po shohim punimet janë të shtuar si pas planit dinamik të para parë dhe besoj që edhe qytetarë kanë me konë të nosin shumë e këtu punë që vëjtimi.